1 kg resana, 500 gram patate, 1 qumsht dhe 1 buk. Kjo pako ju është dhënë një familjeje në rrezik social prej komunës Qendër. Për shkak të situatës së vështirësuar, komuna Qendër ndan pako mujore për pensionistët që marrin pension në 12.000 denar. Ata thonë se kjo është nënçmuese sepse me këto produkte nuk mundet të gatuhet asnjë drek. Familja të cilën e xhiruam donte të mbetej anonime. Ulla që u kumpir, ulla që u kumpir, dhe kolache, e të tore, e ishe për 480, 130, 180, e rigula 20 njëra në kejle 10 njëra. E rrë të centrë. A dali ova e pomosht për adi COVID-19? Në adi të ogo, rekli në tje shimjatë ispo 12 tjë dhe 5, dhe kako pomosht dhe rigula darë. Kryetari i komunës Qendër Sasha Bogdanovic tha se komuna nuk vendose çka do të përmbajnë pakot, por atë bën kompania e cila dhuron për familjet në rrezik. I se zavisi od paketot od donatorite, bide kjo vë dokshtinë centar dava 0 denari. Znači, nije funkcionirame na princip od donatori koji što gje obezbeduame. I sega ne možeme nije za nekoj raboti koji što ne gje donirat, da kažeme i malko je. Ne, blagodarni sme i na toa, ali ќе излеземе во брзо време со податоци колку енормно се зголемуваат луѓе кои што учествуваат во сите овие акции. Значи, Edhe pse siç thot kryetari i komunës Qendër Sasha Bogdanovic, komuna nuk investon asnjë denar, megjithatë pakuja e ka logon e komunës. Ai thot se vazhdimisht rritet numri i kompanive që intereson për të dhuruar për familjet në rrezik social, kështu që mendon se pakot me kalimin e kohës do të përmbajnë edhe më shumë produkte.